Përshëndetje. Në këtë video do të mundohem të jap një sqarim të themi se përse ne puthemi njëri me tjetrin, sidomos kur puthemi në gojë. Do të rendis disa fakte shkencore, të cilat do të na shpijen në shpjegimin e kësaj. Ne gjatë gjithë jetës sonë puthemi njëri me tjetrin 21.160 minuta. Ju duket shumë, por nëse do t'i kthenim këto në ditë, nuk do t'bini shumë jo. 15 ditë dhe net pa pushim. Puthja me gjatë, që është matur në njerë, ka qënë 58 orë, 34 minuta e 58 sekonda. Kjo pyetje, ndoshta mund t'u ngjallë kërshëri, tani që po më dëgjoni mua se ndoshta nuk e keni bërë vetes kur këtë pyetje, por ja që erdhi momenti për ta bërë. Puthja sot përfaqëson paqen, respektin, pasionin, dashurin. Kur dy njerëzit e parë në historinë e njerëzimit u puthën, ishte diçka e shëmtuar. Por letja nisim nga ajo që dim. Ne, kur puthim, ndihemi mirë dhe kjo ka rëndësi për ne. Një puthje pasionante djeg 2-3 kalori dhe çliron epinefrinën dhe noradrenalinën në gjak, duke bërë zemrën tuaj të pompoj më shumë gjak. Puthja lidhet më shpesh me ulje të kolesterolit të keq dhe të stresit të perceptuar, por këto efekte pozitive nuk u përhapën rastësisht. Truri dhe trupa tan e duan puthjen dhe e bëjnë këtë në mënyrë krejt të zakonshme. Një histori popullore thotë se frymëzuesi i Pac-Manit, që ne e njohim të gjithë, është frymëzuar nga një copë pice që mungonte në picën e madhe. Pra, kjo i krijoi atij Pac-Manin që ne e njohim të gjithë. Dhe gojët tona janë ashtu si ajo loja e Pac-Manit, i cili lëviz në ato lojrat elektronike, i cili ha, pareshtur, dhe na afrojnë ashtu si puthjet dhe rrahjet e zemrës. Psikologët evolucionar kanë argumentuar se ajo që ne njohim sot, pra se puthja mund të ketë ardhur nga ushqyerja me puthje, nga shkëmbimi i ushqimit paraprakisht i përtypur nga njëra gojë me tjetrën. Nëna që ushqen zogjt e tyre janë të njohura për ne, gjë që e bëjnë dhe shumë primat. Jo shumë kohë më parë, nënat, njerëz, e bënin këtë për fëmijët e tyre, e përtypnin një herë ushqimin në gojën e tyre dhe pastaj ja lëshonin në gojë. Në fakt, para se të dilnin dhe të mbusheshin raftet e marketeve me ushqime gjysmë të gatshme apo të gatshme për bebet, kjo ndodhte edhe tek njerëzit. Para disa kohësh, Alice Silvestrone ka postuar një klip ku shihet duke ushqyer fëmijët e saj. Kjo mënyrë disa njerëzve ju duket çuditshme, por dhe për faktin se ajo shkëmbente pështymën e saj me ta, e cila në çdo rast mund të transmetojë dhe patogjen. Nënat e shëndetshme dhe fëmijët e shëndetshëm mund të përfitojnë nga fakti se ushqyerja me puthje siguron lënd ushqyese. Karbohidratet, proteinat, ekurit e zinkut, të cilat nuk gjenden gjithmonë në qumështin e gjirit. Përveç kësaj, pështyma e të rriturve mund të ndihmoj në tretjen para prake të ushqimit, duke bërë për shumë që vitamina B12 të thithet më shpejt nga foshnjë. Pra, lidhjet gojë më gojë kanë një histori afrimiteti, besimi dhe simpatie. Pështyma juaj mbarë gjithashtu informacione se kush jeni dhe nivelin tuaj të shëndetit. Mukozat në gojët tona janë të depërtushme ndaj hormoneve si që është testosteroni, duke e bërë një puthje, një mënyrë për të testuar shijen e partnerit të mundshëm. Një puthje e mirë mund të jetë edhe një test biologjik, ku partneri juaj mund të jetë një bashkëshort i mirë në të ardhmen. Pra, si një strategji të njerëzve para historik, kur ata përzgjidhin bashkëshortin e tyre, që u pëlqente puthja,
e bënin atë më shpesh dhe mund të merrte vendime më të mira për zgjedhjen e bashkëshortit më të mirë, që të kishin më shumë riprodhim dhe sukses dhe të kishin atë të bënin normën e caktuar nga natyra. Dhe kështu, ata na dhuronin njerëz të tjerë të cilët dëshironin që të putheshin. Në çdo foshnjë, këto të mira mund të kishte parë edhe nga milje larg, por ajo nuk e bën këtë. Deri në moshën 4 muajshe, një foshnjë mund të shikoj deri në 25 cm larg dhe ta shquaj atë që është. Pra, kaq është dhe largësia midis foshnjës dhe nënës që i jep gji. Pra, fytyrat, veçanërisht të cilat i janë të fokusuara drejt nesh, tregojnë se ka një interes për ne dhe ne jemi të prirur që vështrimin ton ta drejtojmë drejt tyre dhe këtë e bëjmë që herët, që të vegjel. Kjo mund të shpjegoj pse ne jemi kaq të mirë në zbulimin e fytyrave dhe shpesh në ndodhë që ne të shikojmë objekte të ndryshme, sendit të ndryshme, që në ngjajnë me një fytyr njerëzore që kjo quhet pareidolia. Dhe kemi parë shumë vepra artistike të cilat i janë të bazuar mbi këtë. Për shkak se njerëzit janë bashkëveprues, në fakt, zbulimet kanë treguar se sklera e syrit ton, pra pjesa e bardhë e syrit, e cila ose pjesa më të madhe, është më e dallueshme tek njerëzit se sa tek kafshët. Kjo na bën shpeshherë që ne të dallojmë gjërat dhe të komunikojmë më mirë dhe të shikojmë drejtimin e syve. Ne kemi të vështirë të shikojmë kafshët se ku e kanë të përqendruar ata shikimin. Dhe shpeshherë ne, kur këmbemi me dikë në trotuar, dhe ndodhë që nuk gjejmë dot rrugën nga do të kaloja i majtës apo djathas, ajo që në bën ne, ose sinjali që japim tjetrit, është se ne kthejmë syt andej nga duam të shkojmë, për t'i dhënë kuptim tjetrit që ne po ikim nga e djatha, ose nga e majta. Dhe këte e bëjmë vetëm me anë të syve tanë, duke i dhënë më shumë për parësi zonës së bardhë, për të drejtuar kalimtarin tjetër. Gjithashtu, ne brenda trurit ton kemi rriete mbresë lëndëse të drejtimit të shikimit brenda nesh, të cilat përmbajnë neurone individuale, të cilat ndizen kur dikush po na shikon drejt për drejt, por që ndikojnë së ndezuri nëse shikimi zhvendoset 1 ose 2 gradë. Pra, ju mund të daloni nëse dikush po ju shikon. Ne njerëzit jemi mjaft të ndjeshëm ndaj kësaj, madje ka prej nesh të cilët kanë frikë nga skopofobia, kështu quhet, që është frika se dikush po e shikon. Për të qenë të sigurt se kjo do të funksionoj, duhet që vështrimi i tjetrit të jetë brenda kufirit të shikimit, që ju të keni mundësi ta shikoni. Ndryshe është shikimi që ne na vjen nga pas dhe ne ndim si dikush po na shikon, po në të vërtet nuk po na shikon, por ne ndim këtë shikim. Po çfarë ndodh me lidhjen kur askush nuk po të shikon? Një shpjegim për dashurinë e një foshnjeje, lidhjen e tij me nënën, përfshin shikimin, por përkundrazi ushqimin. Ideja është se ne i duam nëna tona sepse ato sa po lindin, ato janë burimi ushqimi që na mban në jetë. A i keni vrarë mendjen ndonjëherë se nëse ky ushqim nuk vinte nga një nënë e dhimbshur, po vinte nga një nënë e sertë dhe egër, çfarë do ndodhte me ne? Në vitet 1950, Harry Harlow bëri disa eksperimente të diskutueshme në atë kohë po edhe sot me disa foshnja të vogla majmunësh. Gjetjet e tij kishin implikime thelbësore në kuptimin e lidhjes sonë. Sipas standardeve të sotme, puna e tij do të konsiderohej jo etike. Në një nga eksperimentet e tij të famshëm, Harlow ndau majmunët të sapo lindur nga nëna e tyre, siç thash më parë, dhe i futi ata në kafaze me dy nëna të rreme me dy kukulla. Njëra kukull ishte e mbështjellë me beze dhe
për afronte disi me nënën e tyre, por që nuk jepte ushqim, ndërsa kukulla tjetër ishte ndërtuar me tela, por ajo u siguronte ushqim. Pavarësisht se nëna ishte një kuti prej kartoni, majmuni nuk u lidh me të. Kur Harlow dhe ekipi i tij e trembën foshin e majmun me një mekanizëm të çuditshëm, majmunët nuk vrapuan për të nëna prej teli, që ishte burimi ushqimit tyre, por të nëna tjetër, për këvelse, e pa dobishme dhe but e mbështjel prej bezeje. Dhe kjo tregoj se rehatia dhe kënajsia që merte majmuni vogël ishte më e rëndësishme se ushqimi që ai merte. Pra i jepte ati kënajsi më të madhe, prandaj ai shkonte aty. Eckhart Hasse, një tjetër shkencëtar, bërë një eksperiment duke bërë goditje elektrike ndaj rosave, për të dekurajuar ato nga ndjekja e objektit me të cilin ishin lidhur. Por kjo e forcoi më shumë sjelljen dhe bëri që ato të ndihnin më nga afër atë se më parë. Fakti që nëna e ndërtuar me tela, e ndërtuar qëllimshëm kështu, ose një nën refuzuese, ose që merr një goditje elektrike për të lidhur me nëna tuaja, do ta shikonte më shumë lidhjen. Do të merrte më shumë dashuri dhe pavarësisht se kjo nëna duket si një paradoks. Harlow ndërtoi një nën tjetër refuzuese dhe çfarë bënte në çast që afroheshin majmunët drejt saj, ajo shfrynte ajër për t'i larguar nga ajo. Dhe rezultati ishte i çuditshëm ajo që prisnin shkencëtarë, se në vend që majmunët të largoheshin nga ajo dhe të iknin mëtej, ata afroheshin më shumë me këtë nën refuzuese, sepse ata kërkonin ngrohtësi. Dhe kjo është ajo që të merr mendjen. Instinkti pra për ngrohtësi deri aty te krijesat e sapo lindura është kaq i fortë sa jo vetëm i rezistonte përpjekjeve për ta frustruar atë, por dhe forcohet në mënyrë paradoksale prej tij. Por paradokset mund të na mësojnë. Dhe si tha dhe Oscar Wilde, një paradoks është e vërteta që qëndron në kokë për të tërhequr vëmendjen. Dhe kjo që tërheq vëmendjen tonë është efekti që mund të ketë pasiguria. Në vitin 1955, Fisher kreu një eksperiment me këlyshët e qenve. Ekipi i tij ndau këlyshët në tri grupe. Antarët e grupit të parë trajtoheshin me dashuri sa herë që studiuesit afroheshin pranë tyre. Antarët e grupit të dytë u ndëshkuan nga studiuesit duke i mbajtur ata sa më larg dhe duke i ndëshkuar ata. Ndërsa antarët e grupit të tretë u trajtuan ndryshe nga dy grupet e para. Ata herë u trajtuan me dashuri dhe herë me refuzim. Ajo që ishte vërtet e çuditshme dhe rënqetëse ishte se grupi i tretë ishte më shumë i lidhur me studiuesit. Grupi i tretë i donte studiuesit dhe se ishin më të varur prej tyre. Guy Mashi e quajti këtë parimi i polaritetit, ku stresi, duke përfshirë stresin mendor të pasigurisë, është një përbërës në lidhjen ose dashurin ndoshta në manifestimin e urrejtjes dhe rritin disi dashurin. Pasiguria psikologikisht mund të çojë në disa ndjenja të mëdha të lidhjes dhe varësisë. Gjërat e mira dhe të këqija janë në jetën tonë duken si të rastësishme, por në të vërtet janë jashtë kontrollit tonë. Pra, nuk është çudi që ne të pranojmë dhe të duam ata që sillen në mënyrë refuzuese ndaj nesh dhe herë na afrojnë. Po dhe rrugë tjetër nuk kemi kur jemi të vegjël. Ne jemi grupi i tretë i këlyshëve. Por investigimi i pasigurisë, mposhtja e asaj në mënyrë që të merren vendime të mira të mundshme, është e dobishme. Pra, me kalimin e kohës,
Jeta na sjell ato që ne i ndjejmë si pasiguri në njohuri. Dhe jo çdo person që është atjetej është bashkëshorti më i mirë për ju. Por nëse nuk do të kishte rëndësi se cilin do të zgjidhni një puthje, një test shije, nuk do të ishte nevojshme dhe nuk do të kishte nevojë të ndiheshit kaq mirë sa të sillte kaq gëzim. Pra, dilni atje dhe puthni dikë. Miq, këto doja të thosha në këtë video. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Mos harroni asnjëherë të bëni subscribe për të marrë video të reja që unë her pas here në kanalin tim. Dhe deri në videon tjetër, miru takofshi.